Po si do bëjmë, kolegë, domethënë ti je i vetmi nga Shtërmeni që nuk e bëj peshngritës, domethënë si ka mundësi? Po do bëjmë gjithë peshngritës, kolegë. Më lutën, ri, sepse ke konstruktin, ke kështu, po thash. Dhe ja kam blenë Konstrukti. 3 medalje Ari, Ertjan Kofsha. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhe, nuk do ishit të mundura, mendoj unë pa ndihmën e profesorit Leonard Toska. Mirëmëngjesit dhe mirë se erdhe. Mirë se shkënaqësi në radh parë të kemi profesorin në studios. E përmendim për çdo mëngjes gati, ëh? Po. Ju kam tjekur. Ne numëroj medaljet e këtij viti, po në llogari kështu të parafort ose të saktë gjithë medaljeve që peshngritësit që ti ke nxjerr kanë fituar kështu totale që ditën e parë. Po them 500, jam afërsisht. Medalje kombëtare kam mbi 750 medalje. Po. Diploma kam mbi 1200-300 diploma, që ja kam shumë të vështirë, ashtu edhe kohë që ka kalu po ashtu. Kurse medalje ndërkombëtare, me medalje që ka marrë dhe Brigeni, që tash i kaloi ke Tirana, edhe hiqen Tiranës që ja kanë sportistin e vetë, unë kam 100 medalje. Vetëm 12 medalje ka marrë Ertjani si vjetë. 12 sot këtë vite. Dili herë me goca më burë që përqendrohu në herë. 12 sot. Është sukses jashtëzakonshëm, po të mendosh, kolegë, që nuk ka qytet të madh të Kinës, përfshirë dhe Shangajin, që të nxjerrë kaq shumë medalje, me që Kina mbahet për peshngritje, se sa ka nxjerrë Shtërmeni me 1500 banor. Dhe nga një palestër modeste, profesor. Një palestër shumë modeste. Unë tashi, sa e kam dy plot, unë kam një palestër, unë them më të mirë në Ballkan, sot. Dhe me pajisje, se unë djova një sportist në një intervjist tjetër tha, me primitive. Me primitive ne kemi qenë para 30 vjetë kur në ka ftu Kelly domethënë në emisionet, ashtu, me ato karrodhat që xherrin burgosit, krambe, këso gjëra që fillohen për herë parë se s'kishe. Unë po të them, unë kam vujtur shumë për të siguru një shtanë, po unë kam pas fatin se kam pas një mik të madh, si që ka qeni madhi Gudar Beqiri. A i më ndihmonte edhe më rrinte afër. E keni parasysh të ndërtosh një ekip në një fshat. Njerëzit, plejt, fillojtje i, ka marrë ta fëmit, do t'i këpusi, do t'i djegi. Do i lejt shkurtër. Do i lejt shkurtër, si përparim Feruni, si Kalleshi, si Pampuri. Po jo i thoja unë. Ja, unë s'kam një lejt shkurtër, sa unë kam që sportist e Elbasan. Nuk kam qenë një sportist i madh. Ama kemi një foto tuaja, kishit qenë model fare. I ri? Ja. Mos u martove herë. Se edhe ne, pra ne u martu merën nga ky trup. Edhe kështu... 100 medalje ndërkombëtare nuk janë pak për Shtërmenin. Ja. Po, se ku e pas i gjetur? E kam gjetu unë, sa thellë, po e gjeta. Tani, këto janë mjete primitive. Kjo është shtangë primitive. Me ato lloj shtange dhe me 2 shkallë suedeze mrapa u bote nomi. Në Elbasan është kjo foto? Në Elbasan. Mos ka qenë diku te kinema e Verore, ka qenë i palestë. Bravo. Bravo. Ti jam stërviton, kolegë. Po çaj stërviti? Shtangë. Ti shtangë. Kolegë, mos besimi ju ndaj me nuk ka rëndësishme është që Shtërmeni ja ka dalë. Ja ka dalë me ka marrë, sa ka marrë 3 medalje. Ku i morë këto 3 medalje? Te Ballkanike tani. Te Ballkanike. Po pra. Si që doli Brigeni kampion Ballkani, doli dhe këtë kampion Ballkani. Bukur. Për shumë pak folet për Ertjani. Po, plus kësaj, ka thëjo dhe 7 rekorde. Nuk përmenen rekorde Ballkanike për Ertjani. Ka një natë ju Ertjani? Jo, s'ka një natë, këtë ju. Dhe unë s'turëm shumë mas... Për ty s'ka shumë rëndësi media, edhe kjo, por tashmë jeta funksionon dhe i qik me rrjetet sociale, apo jo Ertjan? Poston shumë pak, o kolegë. Ertjani? Ertjani shumë pak. Po pse e shumë më burë? Se di. Ose gjithë të qunë, dhe të postosh e qik më shpejt. 3 rekorde që pati. 165 kg në shkëputje, 193 kg në shtytje dhe 385 kg në dygarësh. Sa shumë. Edhe ne ftym gjithsej 7 rekorde. 7 rekorde, po në përgjithësi përmendën vetëm 3 rekorde dhe funi që ngelin. Po pse kështu? Apo kështu funksionon gara? Kështu funksionon.
Okej. Se ishte unë thyre 7, që në provën e parë shkputje ishte rekord Ballkani. Prova 2 ishte po prapë rekord Ballkani, prova 3 ishte po prapë rekord Ballkani. Kur themi Ballkanit, cilët shtetet marrin pjesë dhe sa të rëndësishëm janë këto në hartën e Europës? Po marrin pjesë Rumania, Bullgaria, Turqia, është edhe me autoritet, është edhe që kanë ashtu pa, Kroacia, Slovenia, këto i kemi në... Pra, kishte edhe sportistë turq në garën e ty? Po, turqit janë një nivel shumë i lartë. po pse rumunët? Edhe rumunët, po. Bullgarët? Drejt. Dhe vazhdojnë ata të... Pra, paka shumë, nëse themi kampionat ballkanik, jemi të 80% e Europës, flasë si fort, si pesh, pra qa mund të shtohen më tepër, cilë shtangist në një kampionat europian janë më të mirë se sa këta? Pa janë aziatiket, janë kinesët, flasë në Europë. Në Europë. Po janë të lindjes, në më hëmë. Armeni, Qeqeni. Armenia, Bielorusia. Kanë edhe këta. Po, Gjeorgjia. Kanë zhvilluar. Me qëra fjallet e Gjeorgjia, ju po përgatiteni... Për në Batum. Për në Batum të Gjeorgjisë, kampionati europian. Europian, i të rriturve. I të rriturve. Ertiani pa tjetër që do të garosh të tjetën pesh, besoj, apo do të ullësh pak pesh, besoj në të tjetën fash? Jo, po të tjetën pesh do të garoj. Që është pesh e edhe 94 kg. Më ti ke fillu që ta njës tërvidjen. Pa. Jarove këto. Edhe natë në vitit 3 do të ketë sans tërvitore. Jo, profesor, Po, dhe natë në vitit 3. A do të bërë sport? Unë kam lexuar çik këto ligjet spartane, domethënë se si janë stërvitur spartane. Vetëm ndryshe nuk bëhet sporti. Sport ndryshe bëhet me doping, bëhet me gjelpar me kështu. Ke mu hajde bën analizë kur dush ditën dhe natë siç kanë ardhur dhe të vinë prapë. Ndryshe nuk bëhet sporti. Edhe natën e vitit 3. Edhe natën e vitit 3. Po me datë 1 pushim besoj. Natën e vitit, datën 1 të bëj një ditë pushim. Datën 2 do të jetë në stërvitje. Flasim për sport. Ta shohim ku qëllon. Flasim për sport profesionist, nuk flasim sport kështu të shtim. Data 1 është e enjte. Nuk e di çfarë vjen, po. Kështu. Pastaj ne dhe thym rekordet ballkanisë, se janë gjëra rekordet ballkanik. Ne s'po flasim fare për rekordet europiane, që thym si vet. Unë s'ma men qysh në kohën e Aleksandr Kondës, për Ferunit, Erlini Kollës, Kafaranit, apo Ilir Sulit, s'djova një sportisë unë thyë rekord europian. Ti ke dju si gazetar thyën rekorde? Është Ertian Kofshi që thyn rekorde europiane. Edhe janë ta, o bërtarët në për ministerinë e thone, jo se 3 rekorde të paguan. Bilës thonë që në botror nuk e drejt të thysh rekordin europian. Po ti e ke ty të afishume Ertian Kofsha në rekordin në kampionatin botror në Fordet të Norvegjis, ne vendosëm rekord europian. A i thotë, ne nuk do të qëjmë. Po i gjenti këta? Bota i merë, ne si marrim. Në marë në shmangin. Kur shikoj ministri, letrat, këj ministri rritë, Leonard Tosa, Ertian Kofsha, janë kaj dosje për shpërblime. Edhe unë vetë s'pa i ma men. Tani kush ministri? Gonxha? Ky Gonxha që ka ardhur ky ministri. Pse tani kultura përgjihet edhe për sport? Po, u shpun nga ka vajtë ministria e Gonxhës. Bilës mori ditën në telefon, tha më Leonard, tha, unë tash e mora ministrin, ke parasysh unë do bëj sa do ta bëj sa me procedurë më të shpejta që ju ti merr elekt. Kur të ka marrë? Para 2 muaj, kur u baj ministër. Edhe sot e kësaj dita e ta nuk na e kanë dhënë shpërblime. Për këtë punë unë i kam shkruajtur dhe kryeministrit. Zoti kryeministër, çka ka thonë? Sportistët duan lekët, se do blejnë proteina dhe do përgatiten për aktivitetet që janë. Patjetër. Po do jetojnë ose. Ai e bani, nxori ministri. Me merr zëvendës ministri pse ke bot sa fjalë ti. Çfarë fjalë? Jepi e djersën. A thot kryeministri më në 3 muaj sportistët do të marrin shpërblimet. Jepja. Për atë punë thonë për ne se një ditë, po... Më në 3 muaj. Hajde 3 muaj, po jo i vit në pa marrë shpërblimet. Se ligje është, merë bondar, merë ta analizat... Kur do marrë shpërblimin e Perus? Kur do marrë shpërblimin e Fordës? Kur do marrë të Europiani? Kur janë bërë ta? Kur do marrë të Balkanit? Peruja ka qenë maj. Në maj. E ne që di bëjnë ata, dhe thjeshtojnë ta. Pa aftit, dhe i thonë që ja, dhe heqim to, dhe bëjmë to, dhe heqim rekorde, dhe heqim to. Si thyket e, rekordi Europian thyket me gjak, me mund, me djerë, se qëra i bëjnë unë tyre sportistën, vetëm zoti lartë e di. Sepse, për deri sa unë spranoj të futën prindit, të shikojnë sportistën në, diçka stërvitje bëhat.
Ertiano. Në stërvitje që nga... Që bo, është autoritarë, Po. Shiko, nisen mira sportistë që të thyen rekordin, po një e thyen. Dhe absolutisht... Dhe njërën e kemi tullë në mes ne. Pikërisht. Megjithatë, ne si miq të gjithë sporteve, por në veçanti të peshkëritjes, ju dha mundësinë që këto probleme që nuk i krijoni ju, po kërkoni zgjidhje, ti shpalosin përpara publikut, por edhe përpara... Tani kjo puna është përblije, shumë qesharake. Jo. Edhe pastaj mërzitemi ne pse sportistë tanë ndrojnë skuadër. Po pra, ndërkohë që ne vrapojmë në përbot... Dërshme pastaj tiki me Greqinë, se që lidhe ka kjo. Dhe kundërta, edhe pastaj bëjmë dhe tratharën e këta. Ne marrim sportistë cilësor nga vende tjera, i paguajmë, i parapaguajmë. Në sport e tjera, po. Ndërkohë që edhe kjo mund të jetë një zgjidhje, por që s'më duket fort e ndershme. Dhe sportistët tanë, që nuk po kërkojnë pagesë për pjesëmarrjen, po kërkojnë pagesë për rekorde, që janë rekorde të shkruara në gjitha të themi regjistrat e botës. Ju s'dini më të fortën të shi. Ky del kampion. Ky thën rekorde balkanike, ky thën rekorde europiane. Bursët olimpike i marrin të tjerët. I merr mundja. Mundja s'ka marrë kokër medalje. Neve si federat kemi marrë 60 medalje. Kjo pasaj është përse e bëjnë që ta mërzisin sportistë, që sportistë gjerë rrugë që të largohet tigi. Po ti nuk do mërzitesh, Ertian. Unë jam për i parimi që dhe mund mërzitet. Më mërzitet. Letë mërzitet dhe tigi gjej dhe rrugën e vetë, edhe pastaj kur dalim në federat tjetër, fillojmë me mbajnë fjalimin në televizor. Thunë federat, kush e ka fajnë në vlajtë, pëse se dha Ertianit medalist? Apo thotë, po përgatitim që ta qojmë në Los Angeles, në elonet olimpike. Po nuk qohet kështu, ti si i burës në olimpike, e marrin tjerë, merr noti, kampion kontar, marrin bursa 960 euro. E s'merr Ertian Kosha, turp. Profesor, në base vitin që vjen, mund kemi ndryshim, një vit i ri, përmirësime. Para 4 ditë i dhanë. Para 4 ditë i dhanë. Ertiani pëlqezë shumë i qetë. Nuk është se... Gjithsesi, mendoj që të shpresojmë për më mirë. Unë i kam llogaritur të gjitha këto që do më bëjmë mua, me gjitha ne nuk do të ndalim punën, ju do të djoni të tjera bete, ju do të djoni tjera rekordat, tjera medalje, tjera asu. Dhe ju mi presim tu për të shpalosur gjitha fitore. 3 olimpiada të kryera, dhe tek e 4-ta me siguri do kemi pjesëmarrje, që do të thotë që ju vazhdoni me të njëjtën ritëm, me të njëjtën dëshirë të punoni. Pas brezit Ertianit, mendon që do kesh një brez tjetër? Po përgatis 5-6 çuna të vegjël, sa unë do t'i marrë të vegjël. Jo t'i marrë të gachën. Presë bëhen kampion e Europë e kampion e botë, në thajmë që kjo është sportisti im. Sa është sportisti jotë? Sportisti jotë kur e merë me shkopës 3 vit, a i kjo sportisti jotë. Aty ku ke derë djerës, ku i mëson, a becen. Atëherën që është ti. Po i te e merë të gachën, e thu, del ati që unë kështu, e disa lek merë klubi Tiranës, 22 milion lek në mujtë, marrin trajnerët dhe sportisat. Edhe ku e kanë? Cilësinë sportive. S'kanë cilësinë sportive. Presin nga Shtarmeni, më morën kampionin tjetër. Sa më i rrasë, kampion Europe. E lënë rrugët. Sa unë atje në Corrik, i preva bush në olimpike, i preva trajtimu ushqimor që hani ke lokali që kemi rezervu në Shtarmen, i preva dhe rrok nga bashkia. S'mund t'ja ja. Shumë drejt. Ju falenderojmë shumë, ju urojmë shumë suksese. Faleminderit ju, me sakrificat të mëdha. Për shqetësimet që u sollën. Jo, nuk janë shqetësime, shiko, është një gjë që siç të ka dalë nga shpirti pasioni për të bërë peshqëritës, të del edhe thirrja për të marrë mbrapsh shpërblimin për mundin tënd. Ndoshta e peshuam çik nga problematika, por mos harrojmë që kemi bëjmë pra me klubin më fitues në histori, ndoshta edhe të rruzullit toksor në një fshat vogël, kaq shumë medalje. Dhe djem Ertiani që na bën krenar sa herë ngrem flamurin. Jo kot presidenti Federatës Botërore, Mohamed Xhelu, erdhi në Shtarmen. Ka ardhur erdhi në Shtarmen dhe mas atij erdhi presidenti i Republikës. E tha, si ka mos i një fshat gjerto yje, biles presidenti Federatës Botërore në Peru më ka nejtë mrapa, se i thashun, zoti president, kam qef që ta zjerë kampion bote. Dhe për ish 201 do më i ra kot Ertiani dhe dile kampion bote. Dhe që na humi shumë para, po dhe flamuri do valvit dhe më fuqishëm, më burë. Do të ndodhë dhe të ardhmen, nuk kam pikë në dyshimit, kështu që dhe herë falemderit. Shumë sukses, Ertian. Në gjithë aktivitetet, në gjithë botën.